Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Përshëndetje, sot do të përgatisim biskota të mbushura me krem, ose ndryshe ishlera. Për këtë recetë na nevojiten 100 dhe 150 gram margarinë, na duhet 2 herë. Na duhet gjithashtu 100 gram sheqer pluhur, na duhet 200 gram miell, 120 gram sheqer, 2 kokra vez, çokoladë zez dhe arra të grira 220 gram. Le të fillojmë nga puna. Si fillim, do të rrajmë në një enë miellin dhe 150 gram margarinë. Dhe këtu gjithashtu do të shtojmë dhe 120 gram sheqer. Gjithashtu këtu do të shtojmë edhe të verdhën e një veze. Tani kështu siç e kemi, do të shtojmë këtu brenda arrat dhe do ta punojmë në tavolinën tonë. Tani do të hapim petën dhe mendimin e petës do të ashtrojmë në sipërfaqen tonë. Tani mendimin e gotës do të bëjmë format tona dhe do t'i pjekim për 15 minuta në temperaturën 220 gradë. Ndërkohë që piqen biskotat, ne do të përgatisim për bërjen e kremit me margarinë dhe sheqer pluhur. Tani që margarina është kri dhe ka filluar të nxjerrë si shkum, të zbardhet, ne do t'i shtojmë të bardhen e vezës. Biskotat i kemi gati. Do t'i radhisim në një pjatë, do t'i lyem sipër me kremin e përgatitur dhe sipër biskotën do t'a lyem me çokoladën të cilën ne kemi shkrirë në banjo-mari. Dhe pastaj do t'i kalojmë në arra të grira. Ja edhe ishlera tona janë gati. Juftojmë të na ndiqni në faqen tonë në Facebook, Gatuaj Shëndetshëm, dhe mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë YouTube, Jeto Shëndetshëm. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.